ka një titull shumë intrigues. Një apologji greke mbi genocidin grek ndaj popullsisë shqiptare të Çamërisë. Që kur mora vesh për publikimin e këtij libri, se është një libër i shkruar nga një autore greke për Çamërinë dhe për periudhën e luftës së dytë botërore, duhet të themi që atje ka dhe vlera ai libër. Po un ka pak të pjesë të veçantë të tij, atë që kjo autore justifikonte genocidin grek ndaj popullsisë shqiptare të Çamërisë. Ç'është më e keqja? Ç'është më e keqja? Kjo autore përmend aty gjëja si shkarazi edhe qenien greke të Epirit, duke i vënë kapak, domethënë të gjithë librit, sepse i gjithë libri atëre ka pasur si bosht kryesor pikërisht këtë që Epiri është grek, si një kritik të pikpamjeve anti-shqiptare për qenien greke të Thesprotisë lasht, të Çamërisë sotme dhe sidomos në aspektin e genocidit që është bërë ndaj kësaj popullsie. Gjatë luftës së dytë botërore dhe pothuajse gjatë gjithë masakrave, edhe vetë kjo popullsi u diferencuan në mënyrë të çuditshme. Dhe në rastin konkret, këtu u diferencuan gjatë genocidit grek, pothuajse gjatë gjithë genocideve deri në vitin 1945, mbi faktin që kemi të bëjmë me popullat ortodokse dhe me popullat muslimane, në të cilën ata që ishin ortodoksë u quajtën grek dhe ata që ishin muslimanë u quajtën turqë. Një politik dhe një trajtim anti-shqiptar që ka filluar që në fillim të shekullit të 19. Fillimisht ka filluar në Greqi, ku vet arvanitas që ishin atje, pavarësisht se u ngritën të dy palët bashkë dhe muslimanët arvanitas dhe të krishterët arvanitas, Ali Farmaqi me Kollokotronin që i udhiqnin për të luftuar për çlirimin e Greqisë nga pushtimi osman, për të çliruar nga perëndoria osmane. Ndonse u ngritën fillimisht të dy bashk, por qarqe anti-shqiptare në perëndim dhe në lindje, bëhet fjalë për Rusinë në lindje, nxitën një luftë fetare midis shqiptarëve. Dhe ajo që u quajt një revolucioni grek, përveç se u luftua kundër turqve, më shumë është luftuar shqiptar me shqiptar, ose arvanitas me arvanitas. Dhe filloi goditja ndaj arvanitasve musliman. Dhe kjo është një vi e qartë e prerë për 150 vjet kundër shqiptarve në Ballkan, duke i ndarë si pas feve. Gjithmonë duke ndarë dhe gjatë perandorisë osmane, kjo ka qenë një vind ndarëse e prerë. Dhe vetë osmanët i quanin shqiptarët musliman, i quanin se ishin turqë, pjesë e tyre ose ma afër tyre, dhe pjesa e krishterë që nuk ishin ma afër tyre. Kjo ka qenë një ndarje e bërë nga të tjerët gjithmonë dhe në tëmë. Edhe këtu tani ky genocid u bën ndaj popullsisë musulmane dhe me një synim të qartë të perëndimit, po them, jo të Greqisë, për të krijuar një shtet të mirëfillt ortodoks. Do me thënë, Greqia do të ishte me çdo kusht e krishter ose ortodokse, sepse plani ishte, si që them dhe në librin e Epirit, për të krijuar një shtet me të njëjtën fe, unik nga pikpamja e fes, do me thënë të kishte fene krishter dhe unik nga pikpamja e gjuhës të fliste gjuhën greke. Por shqiptarët në Greqi, të cilët u pushtuan ose u zaptuan që në 1881 e në vazhdim nga shteti grek, flisin shqip si arvanitasit, si banorët e Çamërisë dhe njëkohësisht si banorët e pjesës më verilindore të Greqisë, që i kemi në Kostur, i kemi edhe në Follorin, edhe në to trojet e tjera.
doja t'i bëja lexuesit prezent një fragment të shkurtër në të cilën autori i referohet drejt për drejt studiueses zonjës Manda, e cila në librin e saj ka cituar: "Në përpjekjen që po bëjmë dhe duke pasur gjithmonë si udhër rrëfyes aksiomën e vërteta ndodhet në mes, do të tentojmë të rindërtojmë ngjarjet e asaj periudhe mundësisht sa më të besueshme dhe të arsyeshme sipas mendimit tonë." Ndërkohë, ky shkrim gjendet në faqen 138, ky fragment në faqen 138 të librit të zonjës Manda, emër të cilin nuk e di, nuk e njoh. Autori i drejtohet: "Ju zonja Manda nuk jeni në mes. Ju jeni në anë, ma dje në anën më të keqe, në anën e vrasësve të një popullsie të pafajshme. Ju jeni në anën e megalides dhe të krimeve 140 vjeçare të kishës greke ndaj popullsisë shqiptare. Dhe në fund, për ta embërsuar këtë genocid, qysh në hyrjen e vetë librit, deklaron se çamët ikën në mënyrë masive nga vendi, pas tërheqjes së Gjermanëve në vitin 1944, pra, si pasaj, ikën me dëshirë." Dhe pikërisht, duke u mbështetur në këto fraza dhe në këto ide, duhet besojmë që zonja Manda është në mes. Keni kapur shumë drejtë, se dhe mua nuk e di se këtë quan dëshirë zonja Manda, të there në gratë, të vritën fëmijët. Këtë quan dëshirë kjo, këtë masakër, qinë rëzore, ndaj kësaj popullësie. Kjo së shikje me dëshirë, kjo është ikje na tmerri pa fund për vrasjet makabre, po them gratë dhe fëmijë dhe plejt, nuk po them për burra dhe për djemt. Po një vrasje makabre një popullësie të tërë, një genocid që për turp të Evropës nuk pranohet. Dhe jam i mendimit që nuk duhet hymë në këtë Evropë në qovë se nuk e nje këtë genocid të cilin Europa e gatoj me duart e veta. Nuk kishin guxim as sërbët, as grekët të vrisin shqiptarët në mënyrën më makabre. Ndërsa kjo zonjë kërkon tani të mbuloj me pak ëmbëlsirë, me pak sherbet, atë pelin të hidhur të cilën kanë pirë shqiptarët nga grekët. Dhe më vjen mirë që dashje pa dashje, kjo bën një pohim atje që despoti i çamëris, i epirit aty, Naskari, si e ka ai, Dorotheos, ai mori pjesë i veshur me rroba ushtarake në këtë masakër. Sigurisht që të mbajturit mund të emrave shpeshherë e rëndon kujtesën tonë. Andaj dhe ekzistojnë librat të cilët një herëz janë dhe dokumente historike të rëndësishme, por edhe një kujtes në jetën e përditshme. Vetë autori në librin e tij citon një fakt shumë të rëndësishëm. Kjo akuzë kolektive, thot, për herë të parë në historinë e re të botës, i ndodh një populli që të përbuzet ka qërën. Ne do të sillim fakte që bashkëpunëtorë të Gjermanëve u bën deputet, ministra dhe kryeministra dhe kryetar shteti të Greqisë pas viteve 1945. Gjorgjo Mërkuri, kryetari Partisë Nacionaliste Socialiste Greke, gjyshi i ish-ministres Merlina Mërkuri. Gjorgjo Simitis, babai i ish-kryeministrit Kostas Simitis, 1996-2004. Kostandin Karamalis, ka qenë bashkëpunëtori Gjermanëve në Selanik në vitet 41-45, në dokumentet e CIA-s, 16 shtator 1962, thuhet se emri i tij ishte në listat e bashkëpunëtorëve të Gjermanëve për përzënjen e hebrejve me pseudonimin Kryepeshkopi. Kostandin Karamalis ka qenë 4 herë kryeministri i Greqisë, 1955-63, 1974-1980, 1980-1985 dhe 1990-1995 presidenti i Greqisë. Ioannis Rallis, vdish në Burg, djali i tij Giorgio Rallis, në vitet 1980 ishte kryeministri i Greqisë. Kostandin Mitsotakis, kryeministri i Greqisë, në vitet 1990-93 dhe ka bashkëpunuar me Gjermanët, është babai Dora Bakojanit dhe Kyriako Mitsotakit.
Dhe si përfundim, genocidi grek kundër popullsisë shqiptare, myslimane të Çamërisë, e projektoi dhe udhëhoqi kisha autoqefale e Greqisë. Në fillim të vitit 1943, Mitropoliti Doroteos ishte në zyrat e Gjermanve në Paramithi dhe mëtej e braktisi Mitropolin dhe ju bashkua forcave guerile të Napoleon Zervës, Edes, duke veshur ropat ushtarake të këti grupi. Mitropoliti Doroteos u bë krau i djath i Zervës dhe u përfshi në bisedimet e Edes me Gjermanët gjatë periudhës 1923-1924. Në tetor 1924, Mitropoliti Doroteos përfaqësoi delegacionin Edes në marrëveshjen me Gjermanët për tërheqjen nga ishulli i Korfuzit. Në pjesën e dytë, i cili ka shkrime me përmbajtje politike historike, grekët dhe shqiptarët, shqiptarët dhe grekët. Duket si një inversion fjalësh apo si një inversion koncepti, por dua të di atë vijë ndarëse. Këto dy shkrime ndjekin pothuajse njëra tjetër, megjithëse janë shkruar në një periud pak të ndryshme, do me thënë kanë një diferencë kohore, po nga cmimi shkrimit parë është sepse në një gazetë greke, si që është bërë publike në atë periud, u tha që ne dham Vorjo e Pirin, do me thënë pjesën e jugut të Shqipërisë Toskërin, por fituam Çamërinë. Do me thënë shqiptarët nuk do ndihen më për Çamërinë dhe ne nuk do të kërkojmë më Vorjo e Pirin. Ndërsa për palën shqiptare, them unë, i bie që të thotë, sepse politika shqiptare gjunjë për unjur, do të thoshte që mbrojtëm ose morëm Vorjo e Pirin, po dham Çamërinë. Kështu që është një inversion, si që thatë ju, i kundërt, por që çuditërisht unë bëj një pyetje atje, por çfarë dhatë more, u them grekët, kë dhatë? Mos ishte në një nga këto dyja ishte e juaja, se as Çamëria, as ai ashtu quajtur Vorjo e Pirë, ose Toskëria, ose Shqipëria e Jugut, nuk ka qenë asnjëherë e juaja, ashtu si nuk ka qenë Çamëria. Shkrimin e dytë, që përmendët ju, trajtohet tema tjetër, që me popullsinë autoktone të Greqisë, jo me ardhacakët në shekuj, që kanë bajtu në këtë teritor duke filluar që në Afrika e Veriut, në vëndet e Afrikës Veriut ose vëndet Aziatike, të cilët nuk kanë lidhje me popullsin e lash të Greqis, do me thënë, popullësia autoktone për 2000-3000 vjetë që ka qenë aty, ka një origjinë përbashkët me ne, origjinë pelazgjike. Dhe arvanitasit që janë atje, arvanitasit që janë pjesë e rëndësishme e Greqis, janë dhe pjesë e jona se janë me origjinë shqiptare. Por dhe vlehët që janë një pjesë e rëndësishme e Greqis, kanë bashkjetuar me shqiptarët në mënyrë të shkëlqyer në gjithë Ballkanin, dhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, edhe në Greqi, edhe në Kosovë madje. Ka qenë një bashkëtesë e tillë. Pra ne kemi lidhje të qëndrueshme me Greqinë. Prandaj dhe lidhja me qëndrueshme këtu nuk është i ashtu quajtur minoriteti vllahogrek në Shqipëri, por janë arvanitasit në Greqi. Kjo është lidhja me qëndrueshme dhe një rënjë e përbashkët që themun, një rënjë e përbashkët pelazgjike e popullsisë autoktone në të, e cila ka banuar në Peloponez, në Atik, në Athinë e me radhë.